Ushtrimi numër 2, faqe 106 në fletore në punës, fizika e klasës të 12. Figura e më poshme paraqit trekëndshin në ABC për një teli bakri i vendosur në fushë magnetike me induksioni 0.28 mili-tesla. Në tel kalori me intensitet 0.60 amper, kërkesa ABC. Aja, logarisni forcë që vepron mbi brinjen AB dhe përcaktoni drejtimin e saj, B-ja, bëni të njëjtin gjë për brinjen C-A dhe C-ja shpjegoni pse në brinjen B-C nuk vepron asnjë forcë. Siç e shikoni edhe në fletë, ne kemi bërë zgjidhjen e ushtrimit. Po të shikojmë figurën, nga figura ne do të marrim të dhëna mbi gjatësinë e përcjellësit AB. Shikojmë përcjellësi AB është 40 cm i gjatë ose 0.4 m. Rryma që rrjet në përcjellësin AB formon këndin 90 gradë me fushën magnetike. Zbatojmë forcën e amperit për të llogaritur se sa është forca që vepron në përcjellësin AB. Forca e amperit është B e ri e lërë sinusin e këndit 90 gradë, si që tha. Forca e amperit është 0.06 e ditë fuqi minus 3 newton. Kërkesa B, do të bëni të njëjtin gjë, po për brinjen C A. Brinja C A, si që shikoni në figurë, nuk ndodhet më në këndin 90 gradë me vijat e fushës magnetike, pra sinusi në këtë rast do të jetë 45 gradë. Sinusi 45 gradës, 45 gradë e shkëndi që formohen ndërmjet IS dhe BOS ose BOS dhe IS. Zbatoj forcën e amperit si që zbatuar me kërkesa A. Vlera e sa do dali 0.53 e 10 në fuqi minus 3 newton. Kërkesa C, thot shpëgoni, pse mbi brinjen BC nuk vepron asnjë forcë, si që shikoni dhe brinja BC formon këndë 180 gradë me vijat e fushës magnetike. Pra I-ja dhe B-ja formojnë këndin 180 gradë. Atëherë është më qënë se sinusi këndin 180 gradë të 0, forca amperi do t'ale e bërë apartë me 0.